me luftë, kuptimi palë në Bodrum të Palatit Kongreseve, në selinë e ambasadës amerikane, u arrit një lloj marrëveshje, për cilën po them, vlera e saj është fakti që krijoi një lloj, ta quajmë paqe politike për ngjarjet elektorale. Aty puna për ne ka mbaruar, jo vetëm për ne. Ka mbaruar edhe për ata të cilë, për llogaritë të cilëve edhe ajo marrëveshje u krijua dhe u bë. Përfaqësues Mata në Oqeanit, apo dhe në Berlin, apo në Bruxelles, e përshëndet. Po, po. Por, rikthehu në pak kujtesës se çfarë ndodhi. Mbas atij momenti, i pakënaqur siç ishte Rama, filloi këtë historinë me pjesën tjetër se ne do të bëjmë ndryshime kushtetuese, do t'i bëjmë në mënyrë të njëanshme, u depozitua ndryshimi kushtetues. Dhe në këtë situatë, dilema është, e para, nuk shkojmë. E dyta është, kujdes nga qeni i lëshuar nga zinxhiri se bëndëm, ta them hapur. Për të mos i dhënë asnjë lloj alibije, asnjë lloj justifikimi, ne ju përmbajtëm rregullit. Alibije apo me çfarë? Rregullit të përshkruar në marrëveshjen e 14 majit, të shkruar edhe një herë në marrëveshjen e 5 qershorit, që do të thotë çfarë do lloj ndryshimi tjetër eventual që do duhet të pasonte 5 qershorin, do duhet kalonte në Këshillin Politik. E me që ai dhe ca të tjerë menduan që kishte nevojë sipas tyre për ndryshime të tjera, ne i thamë po bujrum, ne jemi këtu. Po bëhet fjalë për ndryshime kushtetuese. Po prap. Që është e papranueshme, do të thotë vetë një tryezë e Këshillit Politik nuk do t'ia lejonte vetes. E di,